Erman, ti, edhe pse i nga zari ri, bërë pyetje të mençura dhe unë e vlerësoj atë që ti the, dhe rasti i Delinda Ibrahime është i tillë që ra më sot, të paktën opinioni publik dhe unë me modesti edhe imi, ishte që të thoshte, zonja Ibrahime, ti e shkarkuar. Pasaj se çfarë bën prokuroria, drejtësia, unë nuk jam as prokuror, as gjykatës, se din ata mund të nxjerrin edhe të pafajshëm bashortin tënd, mund edhe të akuzojnë. Po ti për mua je e shkarkuar. Ose ta detyronte atë të jetë dorëheqje të largohej siç funksionon të paktën formalisht me disa titullar të këtij kalibri. Ajo që ju tha është e paperceptueshme. Burri i ministres thret një drejtorin e ministres, varsin e saj, në ambientet e punës së biznesit vet, i kërkon dorëheqjen dhe pasi bën debate godet me thik, nuk e di, Edi Rama këtë gjë nuk duhet ta anashkalonte. Nuk ishte pse përmendë Edi Rama djalin e vet. Ka, ai s'ka punë fare djali Edi Ramës aty. As vllai vet me këtë, sepse ne e dim që po është ajo që thot Gazmet Bardhi, emri i Olsi Ramës, po ne e dim tani Olsi Rama tani nuk është e Olsi Rama trafikant droge tani dhe e dim të gjithë këtë gjë se çfarë statusi social ka Olsi Rama. Por kjo e Delinda Ibrahimaj, dhe më thënë, është kulmi i kulmeve. Kështu që për para se të përmënd familjen e vetë, ama duhet përmënd ministrin e vetë. Është e papranushme kjo që ti e përmënde me shumë të drejtë. Dhe ky e standarti që duhet vendosë e dira. Nuk mund të amaj ministre atë aty. Dhe ajo dele bërë një deklarat, që është akome e rënë deklarata e saj. Një sjarim që në fakt e zhytë akome më thellë skandalin. Pa pik pendese, e sigurt, e fryrë si një balon, do dhënë qëfar ja mund të gëbër, është gati ajo Ermal që një pjesë e socializve janë jashtë realitetit dhe nuk e kuptojnë se në qëfar situate ndodhet kjo majorancë. Kështu që Edi Rama në këtë pik me të drejtë e tha të ju që doj, me të drejtë a i bëri një përcaktim dhe për drejtësin për spakun a i sigurisht në atë asë kishte asë një arsye dhe nuk e atakoj, por për prokurorinë e Tiranës, kjo është një tem tjetër, ose një pik tjetër, Ermal, unë do thosha që aji dhe i diku kishte të drejtë, sepse aji numri që tha Zoti Rama për dosjet e evazionit fiskal, është një edhën zyrtare, që prokurorinë e Tiranës nuk duhet ta toleroj, dhe në qovë se është ashtu si sotë, kryeministri për pjesën e dytë pra, unë them që prokuria duhet tashmë duhet të hetoj për faktin pëse nuk është hetuar çështja me 80 denoncime, paktën si që tha kryeministri, sepse ky është një skandal shumë i madh. Në fakt, zoti Qafoku, në qofë se qëndrojmë në diskursin apo në simbolikën e komunikimit të kryeministrit Rama, foli për moll të kalbura që bjen vetë. Ka palajmëruar largime tjera brenda qoftë qeveris apo dhe brenda strukturave të Parti Socialiste? Shiko, sigurisht që sot ajo ishte një mbledhje ripash për strukturat e Parti Socialiste. Por unë mendoj që Rama nuk e ka problemin të strukturat e partis. Rama problemin e ka të strukturat e qeverisë, të pushtetit. Rama nuk e ka problemin të Bledit Çuçi. Rama ka problemin të ata drejtorë që përmëndëm lartë. Rama nuk e ka problemin as të Erion Braçe që i bën kritikat publikisht, para si se rethi kritikave të Zotit Braçe është vetëm në qarkun e fjerit, ose më sakt fare në zonën e ti në Lushi, në Divjak. Rama e ka problemin të ministrat dhe të drejtorët. Aty duhet të shikoj Rama. Dhe si që thash për rastin e Delinda Ibrahimaj, a i duhet thosh edhe për raset tjera të drejtorëve. Erman, ka drejtorë që nuk pyrësim fare ministra, për fare më fare, fare. Janë madje, unë e them me modesti si pas atyre që unë di, që e shesin veten që nga më gjezin dark i kanë lidhjet me Ramën. E po tani këtë, Erman, nuk e bën ti këtë gjë që thua, unë flas me Edi Ramën nga më gjezin dark dhe jam i sigurt në punën time. Këtë e bën drejtorët e Edi Ramës dhe Rama i di këto. Dhe nuk mund t'i lejoj, zoti Rama, ka. Por, a i ka një avantaj të mafë, dhe këtë du t'a themi që është situata në opozit. Kjo e ndimon shumë.
A i e përmendi pak, tha, kontrollin mbi spak, deklaratat cilat bëhen nga njerëzit që janë të izoluar në balkone. Dhe në ndër të tjera, tha, ç'më duhet mua kontrolli spakut. Ju vetë si e shikoni, zoti Qafoku, gjithë të zhvillim, qoftë për plasje politike, por dhe qoftë një betejë e cila po ndodh në Shqipëri ndërmjet politikës dhe drejtësisë. Shiko, përplasja dhe betejë midis politikës dhe drejtësisë është gjë e mirë. Bile është hera e parë në Shqipëri në këto 34 vjetë e marë, që ne kemi një betejë reale të politikës, dhe kur them politikës, jo vetëm të opozitës, jo vetëm të maturancës, me drejtësinë. Dhe kjo është arritja më e madhe që ka ndodhur Shqipërisë politike në këto 34 vjetë. Është arritja më e madhe që ka ndodhur shtetit shqiptar në 112 vjetë që mbusi vjetë, jo 113 që tha zoti Rama se e zë dhe me gjithë mandatin e vetë ai dhe pandaj e ka përcen. E bëdhe pjesë politike. Po, dhe kur ka sulme nga politika do thotë që drejtësia është rregull. Por, nga ana tjetër, ne shikojmë një aleancë, unë të paktën vëre, një aleancë fluide, midis Partisë Socialiste dhe Rithemelimit, që kure shprejë kështu duket, o, që është kjo ma, jama, zdof kjo, por nuk ka nevojë mal të ndodhë që Edi Rama të ulet me Sali Berishën, apo Edi Rama të shkojë natën Sali Berishës të shpia e ti ku është në rrit shpia dhe të bisedojnë e të bjen në ujdi dhe në dakordësi për çfarë, për sulmuar spakur. Si, një, zoti Rama duhet të thoshe sot që spaku duhet merë, do të jashtyj mandatin. Sa i e ka 9 vjetë, po. Sepse kjo për diskutohet tani. Tjetër, zoti Rama duhet thoshte edhe tjetërën për spakun që dhe të garantoj lirin e mandatit të dytë të Altin Dumanit. Gjë që për këtë për bëhen për pjeket më dhanë, vjenin time, që a i të mos marri mandatit të dytë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse Giovanni Falcone i gjallë është Altin Dumanit sot. Ne duhet të themi këtë, falë ati janë këto i që mëndodhin. Po, dhe këtor në vizja është e vërtet që janë falë ti. Sot ne kemi një Altin Dumani që është Giovanni Falcone gjallë. Dhe me shpresën Zotit mos t'i ndodh asnjë gjë, ja urojmë të sepse është i vetmi jurist që krijoi atë që në 34 vjet nuk e kishte bërë kush. Janë përpjekur Ermal, madje vjen shumë keq dhe dua ta përmend këtu ato sulmet e pa principa që janë bërë ndaj Zotit Albert Rakipi. Nuk marr përsipër që të shpjegoj ajo që ka ndodhur në magistratur, sepse ato janë çështje teknike dhe më duhet shumë informacion, gjë që nuk e kam 100% të plot atë që ka ndodhur atje, por unë jam i bindur në integritetin e zotit Albert Rakipi, që e ka treguar vetëm situata më të vështira. Por thashë, pra pjesën aty nuk di të them, sepse nuk i kam informacionet e plota, dhe ta akuzosh Albert Rakipin në vitin 2024, pa integritet, lërë ato agjenti sigurimit e tjerë, dhe janë një kapërcim shumë i madh. Është ai që ka bërë përpjeket e para Ermal në Shqipërinë e pas 90-s për të krijuar një drejtësi të fortë. Po nuk ja doli, e shkarkuan. E shkarkuan Ermal. Sot ne kemi Altin Dumani, por garancia e Altin Dumanit ndryshe nga ajo e Albert Rakipit është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne për këtë jemi i komod. Zoti Qafoku, asnjë ministër nuk do të ketë lidhje me tenderat sa e minimizon kjo korrupsionin, sepse duket sikur po bëhen andralla, por nuk po i bëhet kostumi tamam. Mundet ta parandaloj kjo që, sepse duket sikur vetëm ministrat, po sistemi, a duhet krijuar një sistem, sepse duket sikur shto ujë, shto mill në gjithë të diskurs. Ne vim pas 11 vitesh dhe tashmë flasim përsëri që nuk do kënë lidhje ministrat, por përsëri si mund zhduket korrupsioni dhe sa shikon ju që mund tjetë efikase? Ermal, mua nuk më shqetësojnë ministrat. Ata kanë frikë nga drejtësia, po kanë frikë edhe nga Edi Rama. Mua më shqetësojnë drejtorët, Ermal. Drejtorët janë problemi. Që ose ai do thoshte sot që drejtorëve të rëndësishëm, po, kuptoj, sepse duhet edhe por qyetar. Jo, po, se drejtorë pa bugjete. Po, drejtorë që menaxhojnë bugjete me shumë zero, do thoshte sot Rama që i përjashtoj, kjo mund të ishte një mas. Rasti drejtorit rrugëve që u arrestua pak muaj më parë, që t'ja bëj më të qartë të qytetarëve, sepse ka pak. Po, dhe ai nuk është i vetëm, se ka një listë të madhe drejtorë që menaxhojnë buxhete shumë të mëdha. Por unë them që paralelisht
me këtë deklaratë që ai nuk do ta bënte për ministrat e vet, por do ta bënte për drejtorët për mendimin tim.